Mirëse keni ardh në Sofren Shkodrane, përshëndesim sidomos ata më të largëtit që kanë ardh nga Prishtina, sidomos nga Ulqini, nga Tivori, nga Tuzi, nga Tirana dhe Durrësi, Shoqërinë Vatra, të cilët nuk mungojnë kurrë, emigrantat tonë në Amerikë, në Kanada, në Austri, të gjithë i përshëndesim që kanë marrë pjesë në Sofren tonë Shkodrane. Tashti, pa më ndohëm, më ka fundi e di se keni pi, po unë e kam fajnë se unë e saktova vetin në ka fundi. Tërë vlasën, jetoshin bashkë, erë koha munda. Shkaj dojë e mëvë me nda. E dhe i ndau, ja, ja, se dhe me të vizonë, edhe me shkajdoj e mëllë me ndo, e ndau me regullë me tonë, ju thëtë në fundë, ju thëtë, pa babën e nonën, kush pa i merë nonën e babën, të tëre ullin krytë, zbajnë zonë, mirë po thëtë doja, kush mërë nonën e babën, mërë traktorin, kishin një në me traktorin të fush. Pa ti që në udhë me traktorin, u kalp traktori, u shqit për skrap, se mërë i kërkosh, asë nonën, asë babën. Të është ti, kjera pas, pak diqë, 65 vjetorin e krim e stratë Shkodrës. Aja, humorin Shkodrës kërëm të është një 500 vjetë, po, si institucion profesionist. Edhe pakotëzejt e një Big Peps, i cili ka kënë një mjeshtër i mau, i skenës, edhe është autori i komedis Qifti Lumtun, është autori i komedis Qifti Lumtun, edhe Bigu desh, me ju thonë si një kënë numër më ka bo me hinë e stratë, se pesan kërkush. Thate, i thët Aga, se ishte rolin e Aks, vjarrit, si me thonë, plakut. I thët Aga, o nuse, step që bap kërkush, o nuse, dikur mës një dy osh, vjen nuse janë shpi. Po i thët, po ku ishe me nuse? Ku ishe me nuse? I thët, ha? I thët, ja, mës ka pasë në lërë atërë, ma që alë. E thët, bërë zotën marë akë, thët, të është dy orë, thët, në përkopshtinje, thët, se pëmë të shmenë një gjelë. Unë thët, biko, unë përja bërë, halonë, thët, me kënë gjelë, pa masash në i zënelë. Tefa, se kena prej tjeronë të si vjen kësë, tef palushi ka kënë, karikaturist i famshëm, sa për kulturë, për ju thëmë, ka zënë shmimin e dytë në botë, në Buenos Aires, edhe karikatura ka kënë një pushtus gjerman, i kërkon një qytetarit shqiptar me në singaren. Edhe këj shqiptari e në singaren, gjermanit të nësë, diqidura ka kënë zjarë okupatorit. Me këtë ka fitu shmim dytë në botë. Edhe tefa ka kënë i të mërshëm, dhenë tërmetin në Shkodër, bonin namin, kanë artanë e stradat e Shqipnis me dhe në Shvajtje, vjenë edhe stradat Tiranës. Ska në rësëllaku se në kanë dhekë tonë ata shokën, me Veliratën e me Kaqin e me tanë, ska në rëplasarin e tanë. Edhe vinë ata në kafet më hodhe shofin Tefen një atje, i thujnë pa talë në thëtë me Tefen, për të gjarim kujin me Tefen. Urin atë i thujnë marë Tefen dhe të përshfarë, ju Shkodranë, thëtë, sjeni njërësi më rëbërë, thëtë, me nëllë tanë të rëzizë, thëtë, që dhe tërmeti, thëtë, bani nëmin, manë i thëtë, motobarga me 17 vetë, motobarga mole shirokë, manë i shorti i vlasnis me dinamon e mos, e të nëllët Shkodra, 10 vetë për smelujtë futbol në Europë, tanë të rëzizë, mërë, që me boj, thëtë, efa, mërë, kur të vilë, thëtë, hapideren, mërë, burë. Qa kena me bëhurit? Po, për si, kjo thët, tona përbalohen më skëndarë, thët, skëndarë salakur, tona përbalohen da, po përbalohen kja tjetëra,
Çam bardhët? Me ardhë e strata Tiranës me në lanë shvajqen Shkodër, pa kjo e rrezik e madhë mërë. Edhe, du me ju galëzu, kam marë pjesë në për shumë sofra, që sofrën e parë, Shkodrane, dhe asë një herë s'kam dollë mos me bo me qeshë. E para në atë sënde, si du me ju galëzu, që zbën me qeshë. Po, rritë vlera tona komptare. Kërajnë një kodhë i malit zi, pa kënë i të bërshëm se kënë ata shokë atje, ata janë shqiptarë, pa janë qytetarë të malit zi, ata shokët atje. Më një kam shokët atë tanë atje. Edhe, kërajnë një kodhë në urdhën me arrestu rapsodin që këtën kongën e Oso Kukës, kanga Oso Kukës, në kanga më të bukërë për ne Shkodranë, është me vargjët e atë gjërës fishës. Edhe një vend, aty, thot, Oso Kuka. Po dhe zëmër një kohë popi, se s'ke parë Shkodranë mësë, se mu më thonë Oso Baroti, që djekë vedin edhe ty. Ne urdhën krej një kohëva, me arrestu këtë bazar Tuzit, e qojnë në Cetin, ka kënë atëherë, Selia e Krajnë Nikolës, e qojnë në Cetin, e vajnë për balë Krajnë Nikolës. Ja binë qifteli në dorë, edhe fillën këtë, edhe të mërëkurën, e ka këtu bikë doja me shqyri alushin, që e kanë qa këtë këngë. Unë mu më qote mishi kokër, kur e këtë dojtë e bikë doja këtë këngë, me shqyri. Edhe, kur vjen të strofa, që me këthu për një zëmër Nikol Popi, këj Nikol Popi kujtën se këj nuk pa këthën, për burnia s'ka brina, këj e lënë qipteni, edhe i drejtohet ati me recitative, i thëjmë na, me recitative, e i thëjtë për një zëmër Nikol Popi, se s'ke pa Shkodron me sy, se mu më thonë, Oso Baroti, që djek vedin, edhe ty. Ta është i Krajnë Nikolla, nëp urdhën, i nëp zdisa mi për, se kush është i vjetër, ata shokët e ti nga kënë pari a malit zi, nuk ka pas dinari, s'kanë lidhje më razest me sërpë, t'iq, asë një loj lidhje s'kanë. Ata i shtinë në dheje, më razest, se shpëpajnë politik, i shtinë në dheje si katolik tonë, mërësort, me rritin tonë. Ata dojnë kosin krysë, kurse sërpë të dojnë hieroglife, me cirilike, i thërë e gjurë. Edhe, i ne përdhën Krajnë Nikolla, mi dhënë zdisa minja për, edhe me që kuaka në morë. Teshti kytë e pështëj, burnia s'ka brina. A je martu me? Martu me nana tre fëmish, edhe gjyshe katër herë. Edhe ka marrë nga Greqia për Sofren Shkodrane. Për shëndes vëzër e motra, sepse botës që jemi mbledhësante për këtë koncert shumë të bukur. Ju faleminderit, respekt. Ja, vjet tjera, lumë. E kaloshi mirë, pa e lo bashkërti, që bashkërti. E janë e barë burë. Kana i ke i bon i këtë, s'ke i mujtë me a bon i këtë, ja.